Organizata për ndalimin e armëve kimike do të publikojë të premten planin e shkatrimit të armëve kimike siriane, ku pritet caktimi i vendeve që do të jenë pjesë e planit. Organizata për ndalimin e armëve kimike, e cila po bashkëpunon me kombet e bashkuara, pritet bëj publik planin e shkatrimit të arsenalit sirian, të shoqëruar ndoshta edhe me vendet që do të përfshihen në këtë operacion. Shpallja e planit pritet bëhet pas mbledhjes së këshillit ekzekutiv të organizatës për ndalimin e armëve kimike, për të vendosur lidhjen me procedurat e shkatrimit dhe vendin se ku do të ndodhet procesi. Kjo organizatë përcakton gjithçka lidhur me sigurinë e armëve kimike dhe arton planin përfundimtar. Asgjesimi i armëve siriane apo dhe i komponentëve kimik kanë nxitur debate edhe në vendet fqinje dhe në mediat botërore.